Deska së mdojnë do të govërë unë asit e pashe jo? Sot kam ardhur që t'ju përgjigjem të gjitha pyetjeve të cilat do t'i parashtroj Komisioni Hetimor. T'ju përgjigjem të gjitha intereseve të tyre që të përballemi me të vërtetën. Po pres gati 2 orë. Kishte tentativë nga ana e Zotit Shilegov dhe nga ana e LSDM-s të shkaktojnë krizë. Praktikisht ata nuk kanë fushë tjetër nga cilën mund të maten me ne. Janë të dobët në fusha tjera dhe gjithë kohës mundohen të shkaktojnë krizë dhe konflikt, ndonjë destruksion, sepse në fushën e ekonomisë, bujqësisë dhe në gjitha fushat tjera shihet që kanë frikë të madhe. Unë veproj sipas rregullorës që të mund në një atmosferë të tjetë të përgjigjem të gjitha pyetjeve. Kjo seancë incizohet, do të ketë stenogramet të seancës që do të jenë publike.